Debat publik për ligjin e ri për komunikim elektronike sot organizon Ministria e Shoqërisë Informatike dhe Administratës. Propozim ligji për komunikim elektronik është vendosur në regjistrin e vetëm elektronik kombëtar për rregullat të Republikës së Maqedonisë, ku komente dhe vërejtje të tyre mund t'i vendosin në të gjithë organizatat, institucione dhe qytetarët. Teksti ka 194 nen.